I mali dom Simon Jubani ka pas thonë një shprehje shumë të këndshme. Ec me kam tuja edhe jo me mend të huja. E faktikisht, sot, në përvjetorin e 13 kalimit e ti në mshim, në ban mirë me rikujtu, se për men duhet me ec me kam në për tokë. Për men duhet me ken njërës konkret, mullë në rëgjana, mas më rajt, mas me mush vedin me andra, iluzione, pralla boshe. Kjartësia me vetë vetën është një mundësi e cila qëndrejt lumtunis. Krishti në gjithë në sot e ma shumë i kjartë me nxënësit. Nuk ju premton gjana boshe, nuk ju premton andra në beze, nuk ju premton mushje boshe. Por i thotë kanë më ju ndohë të tana, tana një këto kanë më ju ndohë, gjithë farë gjanësh, por qëndroni, dashnin teme. Dashnia ka me kenë njëra vetme për me hecë me kamën e për tokë. Kjartësi ka me kenë dritë, ka me kenë shëndritje. Në te bazonu, e kini me jetë drejt, kini me mrit Parisin.